Emma Arbor, de Do Hate Street. Fritz, você tá com a filua? Do Hate Street, oh, so. Une di që ti do të më përqafosh, por nuk është akoma koha. Jo futet ky, jo futet ai, jo futet ky, jo futet ai. Unë jam veçanërisht entuziast për futjen e asaj brenda. Shikoje pak Ledion? Ç'të shikoj moj motor, se jam i martuar, nuk shikoj dot ato. Nuk di, qofshin ata. Ti rrofsh, po. Kam tentuar të bëj logo po, mirë. Më të bukur në Shqipëri. Licho, për ju që më njihni, e dini se ç'mund të bëj, për ju të tjerët, do kalojmë bukur bashkë. Që njerëzit do ma gjepsen, ata që po na shohin live tani, kush e di komente po bëjnë, wa, u. Nuk dua të filloj të bërtas që natën e parë. Ju lutem më dëgjoni pak. Ju lutem. Nuk e di të tjera. Banor! Pushoni! Wow, Paskër, kam një publicitet të shkurtër. Publicitet. Po nuk e shikoj. Gjithçka mund të ndodhë. Kuaja sa të duash, nuk marrin vesh. Gjithçka mund të ndodhë. Nuk marrin vesh, kam thënë, disa janë lodhur unë. Ua, goja mbrapa. Do të më kishit marrë. A lam në gjë pa thën? Jo. I tham të gjitha, ha? Pra i kishim të gjitha sot, nga të